Një prej atyne prajmeve që u dasht me prit mu kry për me fol për të. E pritur që gara u kon mes Malit edhe Edisës, e kom pas një bindje që mundet me mujt edhe Edisën Mali, po okej, nuk po thom kurgjo për këtë pjesë, ma shumë e meriton Edisa me dal, ty ra dakord mu kesh me fjalën ma të ndytë që mundesh me ja thonë një femne, e shtyjti edhe një 2-3 ditë, okej kjo pjesë. Tërheqja Selinës gabim shumë i madh, kërkesa nonës, me gjithë respektin, sepse edhe 17 ditë kanë met, nuk duhesh mu tërhek për shkak të fjalëve të dikujna, për kundrazit duhesh mi luftu edhe mi mujt. Nominimi Brikena, televotimi Brikena Selin për finalistën e parë, e shoh Selinën me gjithë respektin edhe mbrojtjen që ja kom jap Brikenës në një 5 javët e para, deri në momentin kur e kalon vetën mu shfrytzu prej njeriut më të lig që aty është në shtëpi mas Rogertit edhe Juelës edhe Edisës edhe Mirit, Mateo. Përgjigjuni një vetë në komente se s'po di çka më thon, po ke shumë interesant, marketing pas marketingu, pra publicitet u kthy në studio për me dhon pra publicitet, edhe kjo ke një farë Ledionit ka nisë mi hup kontrolla.